Mirëdita të dashur teleshikues, mirëserdhë sërish në emisionin e pasdites këtu në televizionin Koha. Sot do të kemi një bisedë shumë të bukur dhe të veçantë, sepse do të kemi për mysafir një nga familjarët tanë. Ai është një nga figurat më të njohura për ju në ekranet e televizionit, është një nga imazhet e televizionit të kohës, prej vitesh e keni parë atë në edicionin e lajmeve, por jo vetëm, edhe në një emision që ai e ka drejtuar para disa kohësh. Unë kam një nga nderet më të veçanta, edhe më besoni që kam shumë emocione gjatë kësaj kohë, të jem në studio me gazetarin Jetmir Bajrami. Jetmir, shumë faleminderit. Iva, faleminderit juve që më ftuat. Vërtet është kënaqësi të jem pjesë e emisionit tuaj. Shfrytëzoj nga rasti që të ju uroj për emisionin dhe njëkohësisht ju përgëzoj. Keni një fillim të mbarë me aq sa kam arritur të ndjek disa prej këtyre emisioneve që keni realizuar ju dhe faleminderit për gjitha këto komplimente që më dhatë. Faleminderit. Çdo fjalë thënë nga ju ka shumë kuptim për mua vërtet. Jetmir, çfarë është televizioni kohës për ju? Televizioni Koha, si një medium regional këtu tetov, Gostivar dhe më gjërë, për mua ka një rëndësi të madhe, për shkak se hapat e parë të gazetarisë, unë i kam hedhur pikrisht në këtë medium, ku më është dhënë mundësia të shfaq talentin tim në gazetari, për aq sa kam pasur mundësi gjatë gjithë këtyre viteve. Mbaj mend në fillim kur kam ardhur në vitin 2015, nuk e kisha idenë fare se çfarë është gazetaria, gjithçka që kam mësuar për aq sa kam arritur të mësoj mbi gazetarin, e kam mësuar në këtë televizion me përkrahjen e atyre që ishin para meje dhe më me eksperiencë, të cilët i falenderoj dhe shpreh mirënjohjen time të thellë. Jetmir, juve keni mbaruar studimet për filozofi? Po, kam mbaruar studimet në Fakultetin Filozofik në Universitetin e Tetovës, Departamenti Sociologjisë, jam diplomuar në vitin 2010. Nuk kam arritur ta gjej veten në profesionin tim, jo se unë nuk kam dashur. Pse bërat atë përzgjedhje prej fillimit? Po shkencat shoqërore më shumë më kanë tërhequr që nga shkolla fillore, mesme dhe isha pak them më i zot në këto shkenca, për dallim nga ato natyrore, nga të cilët nuk e kisha haberin fare. Jetmir, juve gjithmonë pare që të nisim figurë të për serioze. Jo vetëm gjatë ushtrimit të punës tuaj, profesionit dhe shfaqjeve në ekran, por edhe në jetën e përditshme. Por unë dua që publiku t'ju njohoj pak edhe ashtu si që ju njohim ne, kolegët, por edhe familjarët tuaj. Sa ka zmor Jetmir në jetën e përditshme? Shik, kështu nga natyra krijoj përshtypjen se janë vërtet shumë serios, po edhe unë ditë jem gazmor si me familjarët, si me kolegët këtu, në punë që kemi, ata e ka njohur edhe ata anën tjetër, cilën publiku më i gjerë nuk e nje, e ka njohur edhe ata anën gazmore timen, me shakat që kemi bërë ndonjëherë, me besoj që të kanë qenë në kundësuazat shakave, mos ta këtë keq kuptuar ndonjëherë nga ata. Po kemi pasur edhe momente gazmore, ta themi me një fjalë, edhe këtu. Je edhe gazmore atëherë kur duhet, nuk je gjithmonë kaq serioz. Sigurisht, po. Jetmir, çfarë është më e vështirë për ty si gazetar? Të thuash të vërtetën apo të fshesh gënjeshtrën? Po tani kësaj pyetje të thuash të vërtetën, unë gjithmonë jam munduar që ta them të vërtetën. Dhe gënjeshtrën nuk e njoh vetëm, për aq sa kam arritur ta njoh vetën, nuk mendoj se jam ndonjë gënjeshtar. Edhe pse me raste, kemi pasur gjithë momente kur edhe kemi gënjyer për t'i shpëtuar një situatë apo një tjetër. Jetmir, juve si kujtoni vitet e studimeve? Se përgjithsisht vlerësohen si vitet më të bukura të jetës, si një njeriu. Sigurisht, përderisa çdo njeri vlerëson si vitet më të bukura, edhe vitet e studimeve kanë qenë vërtet vite të bukura që do t'i mbaj mend për shumë gjatë, mos them derisa të kem jetë. Ja kemi kaluar shumë mirë, si me kolegat e universitetit, ai grup që ishim, si me profesorët, arritëm të krijonim një raport shumë të bukur ndërmjet veti. Janë momente, janë kujtime të bukura me një fjalë, që nuk gjejnë fjalë t'i përshkruaj se sa të bukura kanë qenë, si për mua, besoj edhe për të tjerët. Po nga fërmirë jam të një kujtim? Ndoshta kujtimet më të veçanta me kë person ose në cilat vende i mban? Nga fëmiria, si çdo njëri nga ne, edhe ne kemi kujtimet fëmirisë.
Jam rritur në një fshat ku jam lindur, në fakt në fshatin Hodër të komunës të Arcës, rrethina e Tetovës. Kujtimet nga fëmijëria i ndaj me shokët me cilët në ato rrugica që jemi rritur, kemi lozur bashk, kemi ndarë gjithçka me njëri tjetrin, ishin për mendimin tim kohë shumë të bukura, përderisa i kujtojmë edhe sot. Kam kujtime edhe më të vëllahun që e kam një vit më të vogël, cilin do ta përshëndes me dohemos. Këto janë përgjithsisht ato. Cila ka qenë loja jote e preferuar në fëmijëri? Në futboll nuk kam qenë aq i mirë, kishte disa lojra të fëmijërisë që tani shumë pak praktikohen nga këto të rinjtë. Teknologjia, zhvillimi i hofshëm dinamik teknologjik, i ka fshirë ato, kanë qenë disa lojra të fëmijërisë. Kemi lozur me fotografi të çamçakëzave që kemi lozur me pishat, nëse mund ta quaj ashtu se nuk di ndryshe çfarë termi ti vendos asaj loje, po edhe kanë qenë edhe disa lojra tjera, lojra të bukura, të cilat i kujtoj gjatë në fëmirin time. Jetë mirë kur vendoset të mereshit me gazetari. A ka shënë kjo një ëndër e juaja prej më herët, apo ka shënë një sugjerim nga personat të tjerë që kanë dijen mbi këtë fushë, që ju kanë drejtuar drejt fushës së gazetarisë? Unë nuk e kam menduar ndonjëherë se do të merrem me gazetarinë. Në studimin e kemi pasur lënë të gazetarisë, kam pasur edhe profesorë të cilët janë marrë me gazetari. Është profesor Abdulnasir Senani që ka qenë redaktor i një mediumi të njohur në atë periudhë të Radio Tetovës. Pastaj ka punuar në gazetën Flaka, një profesor tjetër që ka punuar në gazetari në një revistë, profesor Mehmet Selmani dhe disa tjerë, nga të cilët unë kam marrë ato mësimet e para mbi gazetarinë, edhe pse në atë periudhë gjatë studimeve nuk e kisha menduar se do të vazhdoj për gazetari, gjithmonë veten e kam parë në arsim. Ëndra ime ishte që të shërbej në arsim. Edhe sot e kësaj dite e kam atë ëndër që shpresoj që një ditë do realizohet. Ne urojmë. Besoj shpresat i kemi. Në gazetari kur kam aplikuar, ka qenë medium i parë në televizionin Koha, nëpërmjet rrjeteve sociale kuptova që kishin nevoj për gazetar, edhe pse në atë konkurs që ishte shpalur, nuk ishte kusht, nëse mbaj mend mirë, kesh përvojt, kesh eksperiencë në gazetari. Atë eksperiencë e mora këtu. U paraqita në atë konkurs, prita gati një muaj, derisa, nëse më kujtohet mirë, se ka qenë viti 2015, më mori drejtori i televizionit, Koha, zotri Mevahip Abdiu, në telefon dhe më tha që të vish të shohim se ku jam. Provat e para në medium do e tregoj një eksperiencë të bukur edhe e nisi kolegu që punon në regji. Kur kam ardhur në ditët e para dhe po bëja prova në studion e edicionit lajmeve këtu në televizionin Koha dhe më vazhdimisht po lexoja, u bën një orë sa tepër, më këshin haruar brenda. Edhe kur e nisi shkon atje në zyrën e drejtorisë dhe thotë, ky çuni i ri që ka ardhur, thotë vazhdon ai, të flas atje në studio, e kemi haruar, do të fare të shohim se çfarë bëhet me të. Pastaj erdhën ka gjen këto ato momentet e para, domethënë si gazetar, nëse mund ta quaj veten gazetar, sepse un gazetarin nuk e shoh si profesion, më tepër e shoh si një zanat, i cili më tepër përvetësohet nga puna praktike. Po, sigurisht. Ajo është. Paja ne të drejtohemi, vetëm më falësh nëse ndonjëherë shpesh të drejtohemi me emrin Paja. Pati një periudhë kohë kur u bërët viral në përvidjet e internetit. Edhe nëse mbani mend kur un jam njoftuar me ju për herë të parë, ju kam thënë, "Oh, unë të njoh ti." Po, të jam dukur fytyra e parë, po, më kishit parë Tiranë. Ishe bërë i famshëm tash. Po, ajo ka qenë si zakonisht këtu në televizion, ato gabimet e gazetarëve nga tereni, ose në studio nga emisionet, selektoheshin nga ana e nisit, ati kolegot tonë që punon në regji, dhe në fund vit jepeshin, transmetoheshin, emitoheshin për publikun, ishin video gazmore të gabimeve që bënim, nëse unë e them, ne njërës jemi edhe gabojmë, unë e pranojmë, ne nuk jemi njërës perfekt, nuk jemi absolut, ka një qenje absolut e mbine që është Zoti. Ajo ka ndodhur, ne kishmi jashta funksionit prompterin ku gazetarët ose prezentuesit e lajmeve i lexojnë lajmet, të cilat më pas i transmitohen publikut gjerë. Edhe kishmi jashta funksionit për shkak një defekti që kishte pësuar, edhe do duhesht e dikush prej në regji të lëvisë reshtat. Edhe kur vetë e ke situatën nën kontrol, kur vetë të jepet mundësia të lëvisës reshtat, të cilat do duhet të lexosh të hyrjeve të lajmeve, gabohet. Ka pasur raste që edhe kemi gabuar,
Mirë po, me sa mbaj mend në atë periudhë, nuk ishte e nisi, sepse kishte një punë tjetër, do duheshte televizor mira. Edhe nuk ishin grumbulluar, nuk ishin selektuar aqë shumë gabime sa do duheshte transmitoheshin për natën e vitit ri, bëjmë njerëzit po. Qeshin sa do pak. Edhe Ermira levis reshtat për një regji, leviste i që më shpejt, më nga dal, nuk mundesha t'i ledzoj. Edhe Ermira është e rethit të tovës, edhe unë i rethit të tovës, edhe i them Ermira më naltë në të dialektin tonë që e kemi, dhe të provem të flasë edhe në atë gjumë. Jo, absolutisht. Po, absolutisht, në dialektin tonë tash si mund të komunikoj unë me një kolege, e cila është e rethit të tovës, ti them ka mundësi të dërgosh i qikë më lartë këtë reshtin se nuk e sho. I drejtohesha në dialektin tonë, që e pak më naltë ose e pak më poshtë. Edhe kjo video jo është vendosur në YouTube, edhe nga YouTube e kanë marrë disa persona të rjetëve sociale që menagjojnë me këto faqet, fanpage-at e rjetëve sociale, e kanë ripërsëritur disa herë, e kanë montuar edhe... Dhe kanë përdorë mënyrat e tyre. Po, po, e kanë përdorë mënyrat e tyre, ne nuk prisnim që tjetë aq virale, ndoshta u bë virale dhe shumë gazmore për shumë njerëz, për shkak të dialektit në cilin unë komunikoja, se kjo video është përndarë edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë. Edhe ma aqë sa kam arritur të ledzoj disa nga komentet të videos që shpërndashte me të madhe, kritikat ishin në drejtim se si ka mundësi të komunikosh në një dialekt jo në gjuhën e standardizuar shqipe të ju përmbash atyre regullave gjusore një gazetar. Ato nuk e kishin idenë se një gjë e tillë nuk kishte ndodhur në edicionin e lajmeve dhe kjo është e vërteta. Ajo kishte ndodhur dhe në para përgatitjet për para se të fillonim me edicionin e lajmeve, sepse edhe ne si gjithë tjerët, si ato në mediumet Shqipërisë, apo ato në Kosovë, audienca sonë i drejtohemi në gjuhën e standardizuar shqipe. Kjo ishte sa i përket asaj videos e cila vërtet u bë virale, unë nuk e prisja, po unë për vete e kam marrë me shumë sportivitet edhe nuk e kam vrarë mendjen fare rreth komenteve, se e thashë edhe në fillim, në gjitha mediumet ka gazetarë kur edhe gabohet. Nuk jemi perfekt. Ashtu është, nësë vërtet. Gabohet gjithkund. Edhe prandaj e mora me aqë sportivitet edhe nuk e vrava me ndjen shumë. Ishte te galu se e kaloj edhe jo. Po, ashtu ishte. Shpresoj që mos të ndodhin më herë të tjera. Gabime do ndodhin, absolutisht. Po, sigurisht. Po, përdorime të jo, videot të tjela. Unë nuk vrava mendjen edhe për keq përdorime që ju bën video, sepse me, si themi, me lejen time, unë dhash leje, sigurisht edhe po, kolegja Ermira, që ajo video ishte një gjatë rreth 15 minuta, ku ishin selektuar të gjitha gabimet gjatë gjithë vitit, gabimet që kishmi bërë në transmetimin me regjistrim, jo në transmetim live, po, sepse në transmetim të drejt për drejt duhet jemi më të kujdesshëm. Ato ishin bërë kur kemi pasur raste, kur duheshte të bëjmë hyrjet e lajmeve me regjistrim ose gabimet nga emisionet, edhe ne kishmi, nuk kishim qëllim së të fyem njëri tjetërin në mënyrë absolute, ja, se nuk isha vetëm unë që kisha gabuar, kishte edhe gazetarë tjerë, këtu ishte edhe Bekimi që ishte edhe pse ai shumë më pak, në krasim me ne gabon se ka një eksperiencë të jesh zakonshme me diu me komunikimin me kamera dhe ka shumë më të mirë, gjëtë cilën e vlerësoj, nga i cili ka marë shumë, shpresoj të kemë marë tash. Nuk e di, pun kam parë edhe në mediumet tjera, si në Maqedoni, në Kosovë, Shqipëri, që këto gafat... Po, shfaqen. Po, shfaqen, dhe janë përshueshme po, nga publiku. Kjo ishte ajo, sa përshuar atë kureshtjene. Ajo është. Jetëmirë, ju përveç të tjerave, jeni edhe bashkëshort edhe baba. Si është po, Jetëmirë si bashkëshort? Këto duhet të pyes një bashkëshort të në time, se si është Jetëmirë si bashkëshort. Unë mundohem të jemi mirë, edhe si baba, kam një vajzë dvogël, të cilën e dua shumë, edhe një bashkëshort shumë mirë, që mi ka falë Zotit të dyja, për cilën jam falenderuës dhe mirënjohës, i përshëndes edhe ato. Dhe ne i përshëndesim. Po. Si reagon vajza kur kthesh në shtëpi pasi të ka parë në ekran? Ka pasur një video që unë kam shpërndar në profilin tim në Facebook, ishte më e vogël, se shtash është gati 19 muaj, do bëj gati 2 vite. Atëherë, ishte mësuar ajo të më shenë në përmjet ekranit edhe reagon të sajrë shfaqe isha unë në ekran, ajo babi, babi, të shtot edhe lajme, lajme, babi. Si e ka... E kam... Nuk kam fjalë të përshkruaj të shurin që të ndje, po, lidhjen atë afrimitetin. Që kam i falenderohem Zotit për të në... A do shtohet familja juaj me ndoj një fëmi tjetër? Po ne shpresojmë, po të... Nuk e kemi planifikuar, sa do që ta planifikojmë ne, sigurisht për një gjë të tillë vendos Zoti dhe kështu që kemi lënë
Më dorën. Po, ndorë të tjetër kujnë ati që ditit drejtoj më mirë disa punë. Jetë mirë me muzikën si jeni? Me muzikën kjo, unë që në rinin ti me flasë që në shkollë të mesme dhe në universitet, unë kam qenë i lidhur më shumë me muzikën rock. Kam pëlqyer këto rock grupet, po baladat dhe rock grupet, rock grupin legendare, Litan 5 të Tetovës, kam dëgjuar shumë këngët e tyre, pastaj Minatorin, disa rock grupe tjera, disa këngëtar të këtij zhanri të muzikës. Kjo muzika e fundit komerciale nuk më tërheqa shumë. Jo se do të duat në shmoja ta se edhe ata artist jam bëjnë punën e tyre, po sikur nuk ma kap veshja që... është tjetër lloj. Po, më pëlqen se te këngët rock edhe tekstet kanë një mesazh edhe ajo ndërlidhja mes vargjeve, ajo rima që krijohet. Prandaj edhe janë këngë të pavdekshme që i kanë rezistuar kohës. I kanë rezistuar. Si këngët e Elit 5, si këngët e Minatorit, këngët e Fisnikëve e kështu me radhë. Jetë mirë, ne tashmë do të dëgjojmë një këngë, një nga këngët tuaja të preferuara për nderin tuaj, por edhe për kënaqësinë tonë dhe do rikthehemi sërish me bisedën. Të dashur teleshikuesi, mirë rikthyer sërish me bisedën tonë me Jetmirin. Dhe Jetmir, tashmë kemi arritur tek ajo zona e preferuara ime, ku kolegët tanë ju shtrojnë juve pyetje. Dhe do fillojmë me Enisin, i cili ka shtruar pyetjen, kur nga ndihmës së redaktor do të bësh kryer redaktori televizionit Koha? Shqip, për para se ti përgjigjem Enisin, me kënaqësi do t'i përgjigjem, për gjitha ta kolegët, cilët kanë parashtruar pyetje, ata mund të parashtrojnë çfarë do lloj pyetje që duam, po përgjigja varet nga unë. Do të nuk dua që të ketë hatër mbetjen nëse ndonjërit nuk i përgjigjem. Okej. E nisit kur do të arrit të bëhemi redaktori? Kryeredaktori kemi drejtorin, kështu që ai është i pakontestueshëm pozita e tij. Enisia ka pasur fjalën për urimin për redaktorin e edicionit Lajmeve, për të cilin kam një respekt të veçantë sepse që në fillim kur kam ardhur kam pasur mbështetjen e ti dhe kam suar edhe shumë edhe nga i. Kështu që nuk mendoj se do të vijë ajo ditë që unë t'i zë vendin urimit edhe nuk mendoj se ndonjëherë do të jem redaktor lajmesh. Jam mirë kështu si jam. Mirë. Si gazeta. E mira pyet, në cilin vit do ta merrni lejen e drejtimit? Këtë kam pikë dobët edhe nuk asnjëherë që në fëmijëri nuk më kanë tërhequr veturat, për shumë të rinj janë shumë tërhequse. Ama tash më është bërë e nevojshme ta kesh një veturi të mirë? Po, është bërë e nevojshme. Unë e kam pasur mundësinë që të marr lejen e qarkullimit që në kur kam mbushur 18 vjeç moshën, që është kusht për të marr këtë leje të qarkullimit, atëherë nuk kisha veturë dhe me vete mendoja për çfarë do të shërbej kur nuk kam veturë. Tash kam vetur, nuk kam leje qarkullimi, tash jam bërë njëri edhe familjare dhe është e nevojshme, po mendoj se ajo që nuk më kanë tërhequr asë njëherë dhe nuk kam qenë shumë i dhënë pas e veturave, kanë dikuar që edhe sot e kësaj dite nuk e kam, po se kur do të amarë, një ditë do të duhet të amarë, se është bërë e domosdoshme. Drejtoresha pyet, kur mendon të arinisësh emisionit? E ju keni drejtuar emisionin Karriera? Po, kam drejtuar një emision Karriera, përveç që kam qenë i angazhuar në redaksin e lajmeve, në prezantim të lajmeve, në moderimin e kronikave të lajmeve. Për një periudhë kam drejtuar një emision Karriera, që ishte një emision që kishte një karakter rrëfimi të përshkak se protagonistët, që ishin njerëz vërtet që kishin arritur të ndërtonin një karierë në jetën e tyre. Në emisionin tim rrëfeheshin rreth sfidave, themi vështirësive me të cilat ata gjatë jetës së tyre ishin ballafaquar derisa kishin arritur majat. Dhe për mua ishte kënaqësi të intervistoja ata njerëz, sepse mësoja shumë nga ata, vërtet ndjehesha i privilegjuar në mesin e tyre. Mirë po emisionin e ndërpreva për arsye objektive, ta quajmë, nevojit është plotësimi disa parakushteve për të vazhduar më tutje në realizimin e këti emisioni. A me ndonë se do plotësojmë këto kushtet tani afër? Kjo është në... Të kemi një rikthim të emisionit? Po, kjo është në dorën e drejtorisë, kur drejtoria e këti televizionit, drejtori jonë nderuar, bashkë me drejtoreshën, janë gatshëm të plotësojnë ato kushtet, unë do të rifilloja me kënaqësi, pse jo.
Lajm i bukur që ta dëgjojmë nga dëshmërinë tuaj. Ariana ju pyet, pse i ke ndruar xhamat e dyerve restoranti Malabana? I kam, si ishte pyetja? Pse i ka ndruar xhamat e dyerve? Sepse i kam goditur unë me kokë. Ka qenë një moment, ato ishin shumë të tejdukshëm. Edhe unë me urimin po dilim nga mbrëmja që organizoi Ermira, edhe unë po i pri i pari, edhe nuk shon, ta them sinqerisht, nuk vëreshte se ka xham. Edhe në atë moment godita me kokë, u bë një rëmundje aty, kisha frikë se mos e theva, se ato kushtojnë shumë. Urimi po vjen nga pas, urim çfarë ndodhi, mos u thye gjë se po iknim sikur një bërë. Vetë ai ishte mirë një. Edhe u dëgjua, jo, unë te kalova ata mirë se jam kockë fortë. Duron. Ariana gjithashtu të pyet, sa është e vështirë të kumtosh një lajm mjaft serioz në televizion kur në moment të qeshet shumë? Dhe Ariana e di mirë se sa i zoti je në këtë punë. Kur futem në lajm, unë lajmet i marr me seriozitetin më të lartë edhe nuk ka ndodhur ndonjëherë që të më qeshet, sidomos kur jemi në transmetim të drejtë për drejtë, asnjëherë sepse jam i fokusuar 100% në lajmet. Ndonjëherë ndodh rast, ka raste kur ndonjë kronik e lajmit mund të ketë një diçka që të bën për të qeshur. Po arrit të vetë përmbahet. Po, tregon për profesionalitetin në atë rast. Jetmir Ceka pyet, më shumë të shijon hamburgeri apo tosti? Nuk mund të ndaj asë njërën nga tjetra, po më shumë hamburgeri më shijon. Okej, dhe më shijemi të hamburgerat. Agonit pyet, derisa hamburgera mund të hash në një ditë? Shi, po t'i paguaj nga gjepi, imi ha 2, po si kur t'mi paguan të agonit derin 5. Amiri pyet, pse vishesh më tepër me firmën e gjinseve LTB? Jo, nuk vishem me LTB. Dhe pse më pëlqejnë si firmë, ta që ta themi LDB, Levi Strauss, Diesel e tjera, që janë këto firmatë, edhe pse në gjepi jonë nuk mbanë që të vishemi me këto firmatën që si janë original. Afrimi të pyet, qëfar gazetarje? Dhe më prajnë në mërë që të kisha të qeshura në studio. Po, shi, Afrimit këtë përgjigje do ja japë pas emisionit, po në emision nuk mund t'ja japë, ta shë varet Afrimi se si më shë. Ashtu. Po, nëse a i moshe, ashtu si e me ndonë, ashtu jam. Oke, këtë përgjigje vetëm Afrimi edhe ju dhe ta kuptoni. Ka edhe ca tjerë që e dinë. E, oke. Po, nuk mund të shprejnë. Irfani pyetë të shfarë dhëndrije. Irfani, po, se Irfani kolegu jonë që unë në fakt jam dhëndër nga fshati nga i cili vjen Irfani, nga fshati Trebosh, Rethina e Tetovës. Ta shë ngele të Irfanit më lërësoj shfarë dhëndrë jam. Dhe fshatarëve të tjerë. Po atyre që më njojnë, se nuk është se më njojnë gjithë, se jam dhëndër nga ai fshati, nga Vjene dhe Irfani. Po Irfani e dinë se çfarë dhëndër jam. Bujari pyet, me cilin kameraman të pëlqen më shumë të dalësh në teren? Me tjem i sinqertë, nuk dua të anashkaloj Agonin, edhe pse e respektoj, me të dy më pëlqen, po me Bujarin pëlqen dalë më tepër, për shkak se terenet zgjasin i qik më shumë, se ngelemi rrugve duke ndejt në për koktele që organizohet në ndjarjet ndryshme. Edhe të shoqëron gjatë kokteleve, po. Ndani edhe biseda misore. Edhe e shoqëroj, edhe më shoqëron. Po, ndajme edhe biseda të këndshme, të themi me zveti, po edhe ngopim barkum, se mos të themi edhe këto, edhe kjo është një vërtet. Pjesë e punës tonë, një nga benefitet. Jetë mirë, si ka qenë 2018 për ju? Të themi një ka qenë 50-50. 50% i mirë, i sukseshëm, 50% ka pasur sa gjëra që ka ndodhur këtë vit, nuk dua të rikthehem tani ti rikujtoj, por nëse flasim kështu në përgjithësi, ka qenë një vit. Është më bukur të kujtojmë gjërat e mira. Po, sigurisht. Ato kujtime të cilat i ruajmë ndër vite. Po, përgjithësisht në qoftë se thash edhe njëherë, mos përsëritim, nëse flasim përgjithësi, ka qenë një vit i mirë deri diku. Për 2019, a je nga ta persona që ulen dhe vendosin disa detyra, disa qëllime, objektiva që duan t'i plotësojnë pa tjetër? A ke ndo një objektiv të ndin? Jo, nuk kam, unë një lëkë kohës që gjërat ndodhin spontanisht, përshkak se edhe në qofë se planifikoju nuk bëj plan një avore, lërë më të bëj plan vjetor, se qëfar dhe të ndodhë,
edhe nuk është se varet shumë nga ne, edhe sikur ti bëjmë planet ne, gjërat janë të shkruara, të parapërcaktuara, nga dikush tjetër që ndonjëherë nuk janë në dorën tonë, edhe sikur ta bëj ai plan me raste edhe të shtatë. Jetë mirë, edhe një herë të falenderoj shumë që pranove ftesën time. Të falenderoj edhe një herë për gjithë kontributin që ke dhënë ndër vite në gazetari dhe në televizionin Koha. Dhe të uroj një vit sa më të mbar, suksesshëm, plot shëndete dhe dashuri në familjen tuaj. Jo, edhe unë të falenderoj shumë. Vërtet ishte kënaqësi të jesh pjesë e misionit tuaj. Uroj që nëse kësaj pune je të qasur me seriozitet dhe ke ndërmend që të vazhdosh për shumë gjatë, unë të uroj që të arrish majat. Faleminderit. Viti që vjen uroj që të jetë një vit radh parë dhe me të gjitha i shëndetshëm për ju dhe familjen tuaj, por edhe për audiencën ata që na ndjekin, të jetë një vit i mbar dhe i suksesshëm. Të dashur miq, ky është edhe emisioni pasdites për ditën e sotme. Bashkë do të rishihemi sërish nesër në orën 15:30. Unë ju përshëndes.